Nëse do kërkoni një këshill në Rise Up Agency, aty me siguri do të njiheni me Zamirën. Ajo drejton prej një viti agjensinë e saj, të re në dukje, por me një eksperiencë të madhe. Gjatë infoturit të Antalias organizuar nga Vastur, Zamirën e gjejmë gjithmonë të vëmendshme për të shënuar dhe fotografuar çdo element që e ndan njërin resort nga tjetri. Pas kësaj eksperiencë, ajo është gati të sugjeroj paketën e duhur të pushimeve për çdo klient që do trokas në derën e agjensisë së saj. Tani duke qënë se, do më thënë, neve në gusht në bushim vitin në realisht, do më thënë, si agjensire, Rise Up and Travel. Dua të them që si vjet është një risi, në fakt, përsa i përket rezervimeve të Antalja, me që ne jemi dhe në Antalja dhe jemi duke bërë infoturin tani, rezervime kanë filluar që në muajin janar, do më thënë ka pas goxha kërkesa, por që kanë qënë dhe konkrete, që janë rezervuar, sepse ofertat ishin goxha të mira dhe kërkesat normalisht, do më thënë, ishin më të shumëta dhe kanë filluar shumë herë, do më thënë. Në fakt, në vitet e fundit, me thënë të drejtën, do më thënë, kemi një përzirje kategorisht, sepse normalisht kryesisht ka qënë vetëm familjare, por duke qenë se kushtet ofrohen domethënë janë goxha të garantuara domethënë nga vet hotelet në gjithë Antalian, duke përfshirë qoftë edhe hotelet me katër yje që domethënë kanë bërë të pamundurën që të ofrojnë një shërbim shumë të mirë gjithë klientëve, ashtu dhe hotelet me 5 yje. Duke filluar familjar që ka qenë domethënë baza, që vazhdon akoma, ka filluar edhe çiftet, janë edhe për muaj mjalti që kërkojnë, ose edhe grupe të rinj që janë ose vajza që organizohen, domethënë preferojnë hotelet me 4 yje ose 5 yje. Pushuesit që vinë zakonisht në Antalya, që vinë vit pas viti, kërkojnë gjëra të reja. Mund të kenë qenë në një hotel me 5 yje, le të themi ekonomik, pastaj vitin tjetër kërkojnë diçka më tepër, ku ka më tepër hapësirë, pishina, aqua park, domethënë sepse edhe fëmijët shikojnë edhe kërkojnë domethënë një shërbim tjetër normalisht. Këtë vit flasë do më thënë për agency tonë Rise Up Travel, është zona e Sidës, sepse do më thënë atje ka hotele me 5 yje, ultra all inclusive, që kanë goxha hapsirë, por duke qënë se është pak më larkë aeroportit, çmimet janë pak më të lira. Nëse ato hotele do ishin për shembull në zonën e Belekut, Larës apo Kemerit, siç jemi sot, detyrimisht do ishin pak më të shtrenjtë. Gjëja kryesore që ata kërkojnë është komoditeti, të jetë i rehatshëm shërbimi mbi gjitha, duan shërbim. Tani kërkojnë domethënë hapësirë në resort, domethënë sepse nga që punojnë gjithë vitin edhe kërkojnë që javën e pushimit që ata kanë, domethënë ose 10 ditorshin që ata kanë në vit, normalisht kërkojnë që të kenë edhe qetësinë. Vitet e fundit, shqiptarët janë ndërgjegjësuar edhe sidomos këtë vit, domethënë kanë filluar që në janar, siç e theksova edhe më përpara. Domethënë edhe kanë përfituar edhe më tepër sepse në early booking realisht janë hotelet që janë 5 yjesh, ultra all inclusive, janë shumë të mëdhej si hotele dhe është më e mira që të bën rezervime në early booking sepse përfitojnë më shumë edhe kënaqen edhe më tepër sepse kanë mundësinë të pushojnë në hotele shumë të mira. Hey, so sister, ain't that Mr. on the radio, stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, so sister, I don't wanna miss a single thing you do. Mendoj jo vetëm për agjencin tonë, Rise Up and Travel, por edhe shumë agjenci të tjera, besoj që tek 70% është përfshin vetëm Antalya. Kurse pjesa tjetër pastaj mbetet për pjesën e Greqisë, pjesën e Costa Bravës, Barcelona apo ishujt e Greqisë.
e Vastur ose në punën e Vastur un jam që prej 12 vitesh, edhe pse agjencia jon është e re, pa mbushur akoma një vit. Vastur ka qenë një ndër mbështetjet kryesore sepse aty kanë bërë veten të sigurt. Pjesa e Vastur ata janë shumë bashkëpunëtor, edhe janë shumë të hapur, domethënë qoftë edhe për çdo paqartësi apo diçka tjetër edhe. Prandaj ne jemi gjithatë të sigurt për këtë, për çdo hap apo rezervim që ne bëjmë apo sugjerim që ne bëjmë. Knashira Resort, një ndër më të rezervuarit si vjet. Faleminderit të gjithëve që kanë rezervuar me Rise Up Travel, qoftë me Knashirën apo dhe hotelet të tjera. Unë ju ftoj përsëri të përfitoni nga çmimet me super oferta, qoftë për familjar edhe për të ri. Ju mirpresim në Rise Up Travel. Rise Up Agency, misioni ynë, lumturia juaj.